هي جنة طاب وطاب نعيمها. الحمد لله الذي لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وبعد. Të ndëruar vëllezër, falenderojm Allahun xhelel xhelaluhu i cili na mundëson që të takohemi në shpjegimin e librit 200 pyetjet dhe përgjigjet, siç na dhe shpjeguam rreth njohjes dhe kuptimit të gjerë të llojit të tretë të tauhidit dhe ai është këtë tauhid el asma wa sifat. Njohuria e Allahut xhelel xhelaluhu, njësimi i tij me emrat e tij të bukur dhe me cilësitë e tij të larta. Pasi që treguam dhe vërtetimin dhe argumentimin ndaj emrave të Allahut xhelel xhelaluhu dhe cilësitë dhe atributet e tij, atëherë na ngel që na, pasi që e veçojmë Allahun xhelel xhelaluhu me emrat e tij të bukur që i përkasin vetëm Allahut xhelel xhelaluhu, ati i takojnë emrat e bukur të lartë të Allahut xhelel xhelaluhu. Atëherë duhet me ditë dhe me kuptuar se në çka na udhëzojnë këto emra. Çka nën kuptojmë na nga këto emra? Për arsye se e kemi për obligim vëllezër që na të dimë dhe bindshëm të besojmë në kuptimin e emrave të Allahut xhelel xhelaluhu dhe cilësitë e tij, të cilët i posedon Allahu xhelel xhelaluhu. Dhe përderisa na e njohim Allahun xhelel xhelaluhu dhe veçojmë Allahun xhelel xhelaluhu me emërtimin të cilën e ka emërtuar ai në Kur'an dhe të emërtuarit nga pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, dhe një ashtu cilësit të cilat ja ka përshkruaj ai vetvetes ti në Kur'an dhe një ashtu në sunet të cilën janë përshkruaj nga pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, atëherë një ashtu na duhet që këto ti pohojmë me komplet kuptimin të cilën ata e posedojnë. Pra, për atë duhet që të dim, siç dhe vjen pyetja e hoxhës, që të bën të qartë këtë problem ku në të njerëzit shumica të cilët janë larguar nga kuptimet dhe apo prej grupeve të cilët kanë devijuar në çështjen e kuptimit të veçimit të Allahut xhelel xhelaluhu me emrat e tij të bukur dhe me cilësitë e tij të larta. Pyetja e 55, hoxha tha, në çka udhëzojnë emrat e bukura të Allahut të lartë madhëruar? Gjithherë duhet me ditë se sa lloje dhe cilët janë ata llojet të cilët udhëzojnë emrat e bukur të Allahut xhelel xhelaluhu. E para që prej emrave të Allahut xhelel xhelaluhu të bukur është që ata udhëzojnë, është një që udhëzojnë në qenjen e Allahut xhelel xhelaluhu, pra edhet që udhëzojnë në qenjen e Allahut xhelel xhelaluhu, e cila është në ato që krahas identitetit të plot të Allahut xhelel xhelaluhu. Dhe kjo vren prej e para, pra si lloj mutabika, çka i thënë domethën në krahas identitetit të plotë të Allahut xhelel xhelaluhu, që i jep të kuptojmë që të njohësh në emrat e Allahut xhelel xhelaluhu që është quar, që të udhëzojnë një, që të kuptosh në qenjen e Allahut xhelel xhelaluhu komplet, pra për Allahun xhelel xhelaluhu një. E din që ju ke drejtuar, pa marr parasysh cilat kanë ato emra dhe me të cilën e thirr, atëherë e din që ju ke drejtuar Allahut xhelel xhelaluhu. 2, prej asaj të cilën udhëzojnë emrat e Allahut xhelel xhelaluhu, unë ashtu udhëzojnë në përfshirjen të cilën përfshin ky emër dhe në cilësitë atributet e Allahut xhelel xhelaluhu, të cilët rezultojnë nga ky emër dhe të cilët domethënë i përfshin ky emër i Allahut xhelel xhelaluhu, cilësitë dhe atributet e Allahut xhelel xhelaluhu. Dhe normal që kjo është ai lloji i cili gjithherë duhet me ditur dhe me e kuptuar se emrat e Allahut xhelel xhelaluhu që do të folim dhe pas, të cilët do të vinë në pyetje se emrat e Allahut xhelel xhelaluhu janë të uqifi, janë dhe me thonë të përcaktuara, që nuk guxon dikush me quajtur apo me nxjerr ashtu sikur që ati i kondet, por ata janë të cilët përqendrojnë ashtu sikur që i ka mërtuar Allahu xhelel xhelaluhu, dhe prej tyre si rregull i emrave të Allahu xhelel xhelaluhu duhet që të kuptohet dhe të dihet që prej tyre nxjerr mi cilësi, apo ata udhëzojnë dhe prej tyre si përfshin edhe cilësitë e Allahut xhelel xhelaluhu. Pra emrat e Allahut xhelel xhelaluhu udhëzojnë edhe në cilësitë e Allahut xhelel xhelaluhu, të cilët janë cilësitë e tij të larta, atributet e Allahut xhelel xhelaluhu. Një ashtu përfshirja e tretë të cilën udhëzojnë emrat e Allahut xhelel xhelaluhu,
Atëherë, pra kur ndëgjon emrat e Allahut që e ka mërtuar vetë vetën e tij, që ti e njëshmëron Allahun xhelle xhelaluhu me ta, e treti lloj, i treti lloj është që udhëzojnë në ta, pra udhëzimi në cilësitë e Allahut xhelle xhelalu dhe atributet të cilët nuk rezultojnë domosdoshmërinë e tyre. Pra, në cilësi të cilët janë dështat mangësi që nuk rezultojnë domosdoshmëri. Që të kitë ndonjë cilësi e cila të rezultojnë të kundër të nasa. Jo, por lloji që është që rezultojnë, pra, rezultojnë domosdoshmërinë e cilësive të plota të Allahut xhelle xhelaluhu, siç dhe. Por me i kuptuar këto, atëherë kur e dim se një emër i Allahut xhelle xhelaluhu, për të cilën është emërtuar Allahu dhul xhelal në Kur'an dhe një ashtu në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duhet që të dihet vëllezër se ky emër kur të përmendet apo kur ndëgjon apo kur lut Allahu xhelle xhelalu që ta kuptosh emrin e Allahu dhul xhelal, se ky emër përderisa një udhëzonte njohja e qenies Allahu xhelle xhelaluhu krahas identitetit të plot, atëherë duhet me ditë një ashtu se ky emër udhëzon një ashtu në cilësit dhe atributet e Allahut xhelle xhelalu. Si gjithë duhet me kuptuar se ajo cilat të jep pra për cilësive të tjera të cilat rezultojnë nga ky emër, cilësia Allahut xhelle xhelalu kështu me radhë, mirë po nuk rezultojnë cilësia të mangëta të cilat janë pra që nuk i përkasin Allahut xhelle xhelalu, por ato përkasin dhe me thonë të krijesat e Allahut xhelle xhelalu. A ka mundësi që të kuptohet me shembuj se si mundet, apo se si mundet me rezultu, apo me udhëzu emri Allahu xhelle xhelalu në cilësit e ti, edhe në qenjën Allahu xhelle xhelalu dhe në këto lojët të cilët i përmendom, pra është që të kuptohet një mos me harru, se kjo është regulli që cilës emrat e Allahu xhelle xhelalu, prej emrave të Allahu, si regull kryesor, gjithherë që të dim, dhe të mbajmë në mend është se emrat e Allahu xhelle xhelalu udhëzojnë dhe rezultojnë apo nxjerrin prej tyre cilësi. Kurse prej çdo cilësie nuk nxjerrim emrin, prej çdo emrit nxjerrim cilësitë të Allahut xhelle xhelalu, kurse prej çdo cilësie nuk emërtohet Allahu xhelle xhelalu është më radh. Pra si shembull, të cilët ke pyetje se në çka udhëzojnë në këto tre lloje, atëherë shembull që të bim pra kur thomi, siç dhe vjen pyetja e Hoxhës për mas se cili është shembulltyra e saj, atëherë pra është pyetja se me e shpjeguar me shembuj se si mundet një emër i Allahut xhelle xhelalu që të udhëzon në cilësi në qenien e Allahut xhelle xhelalu, pra një i quajtur i Allahut xhelle xhelal dhe kështu kuptohet, dhe një ashtu në cilësinë e Allahut xhelle xhelalu dhe në cilësitë të cilat ato rezultojnë dhe janë ato të plota të Allahut xhelle xhelalu e jo në ato të mangëta të cilat pra nuk i përkasin Allahut xhelle xhelalu. Shembull, kur thomi Ar-Rahman apo Ar-Rahim, Al-Khaliq, kur thomi mëshiruesi, mëshirbërësi, i gjithë mëshirshmi, mëshirploti Allahu xhelle xhelalu. Atëherë normal se e para që rezulton edhe udhëzon ky emër që më njëherë në logjikën tonë që na duhet që ta veçojmë Allahun xhelle xhelalu me këtë dhe kështu e kuptojmë që të drejtohet ku të udhëzon për në qenjen e Allahut xhelle xhelalu që ai i cili i përkasin gjithë këto emra të cilët janë të bukur të Allahu xhelle xhelalu, këto të udhëzojnë dhe të drejtojnë te një i quajtëri, pra Allahu xhelle xhelalu në qenien e Allahu xhelle xhelaluhu, krahas identitetit të plotë të tij. Një ashtu, pastaj, ajo e cila prej emrit të cilin rrjedh pra dhe udhëzon, thamë e dyta është si shembull. Atëherë kur të thomi pra, e para që të udhëzon të i vet quajturi Allahu xhelle xhelaluhu një, pa mërë parasysh gjithë emrat e bukur të cilët janë të Allahu xhelle xhelalu, atëherë pra kuptuam se njëra të udhëzoj ka dhe të drejtoj ka të Allahu xhelle xhelalu, të një i quajturi pra në qenjen e Allahu xhelle xhelalu që të kuptohet një, e dyta prej këti emri nxjerrim cilësi. Pra prej çdo emrit, si thamë si regull është, në emrat e Allahu xhelle xhelalu, që të dihet se prej çdo emrave nxjerrim cilësi, prej çdo emri nxjerrim cilësi, e jo prej çdo cilësie emër është më rad. Prej emrit të cilët na e përmendëm, mëshiruesi, mëshirbërësi, i gjithë mëshirshmi, mëshirploti Allahu xhelle xhelalu, kur të quhet kështu, apo krijuesi Allahu xhelle xhelalu, atëherë prej kësaj rezulton cilësia, e cila është, pra kur thomi mëshiruesi, mëshirbërësi, cilësia pra mëshira, apo kur thomi krijuesi, emri Allahu xhelle xhelalu, kjo është që Allahu xhelle xhelaluhu prej këtij emri nxjerrim apo rezulton cilësia, e cila del pra në përfshirje të këtij emri përfshin edhe cilësinë.
Pra përderi sa i përket asaj cila është identitetit e plot të Allahun Xhelel Xhelaluhu qenjes ti, emri atëherë një ashtu rezulton dhe nga përfshirjet që përfshin dhe cilësin. Pra kë emri Allahun Xhelel Xhelaluhu përfshin dhe cilësin e Allahun Xhelel Xhelaluhu që është mëshira, apo nëse thomi krijuesi, përfshin cilësin e Allahun Xhelel Xhelaluhu krijimi, e kështu me radhë. Siç dhe shumë e shumë dhe me thonë, të cilët i përfshin nga cilësit e Allahut Xhelel Xhelaluhu, të cilët pastaj janë kur thuash mëshiruesi apo krijuesi prej cilësisë Allahut Xhelel Xhelaluhu që nxjerrim dhe udhëzojnë nëpërmjet përfshirjes, pra cilësia e Allahut, krijimi, mëshira e Allahut Xhelel Xhelaluhu, ne ashtu këto pra të udhëzojnë dhe rezultojnë në cilësitë e Allahut Xhelel Xhelaluhu të tjera, të cilët janë pra sikur që është el haya wal qudra, sikur që është pra jetesa, jeta dhe fuqia. E kështu me radhë, pra krejt këto janë ato të cilat udhëzojnë dhe thamë që aja cila është në përmet domosdoshmëris, domosdoshmëria apo aja domosdo e cila rrjedh nga cilësit është që fuqia dhe jeta Allahu Xhelel Xhelaluhu që kitë e kupton se cili i cili edhe qënë Allahu Xhelel Xhelaluhu me emrat e ti të bukur dhe e din që e para që e ka udhëzuar të emri Allahut, një të qeni Allahut, e dyta është që Allahu Xhelel Xhelaluhu me këtë emër një ashtu ka përfshi dhe cilësin e ti, pra emri Allahu Xhelel Xhelaluhu përfshin dhe cilësin, pra sikur që është, pra nëse është krijuesi, atëherë cilësia e ti krijimi, nëse është mëshiruesi apo mëshirbërsi, Rahman Rahim, atëherë cilësia Rahme, që rezulton cilësia të cilët vinë pas të domosdoshme, të cilët janë pra jeta, fuqia e kështu me radhë. Gjithë pra, një ashtu dhe nuk ka mundësi që të kuptohet se ashtu rezultojnë domosdoshmërinë e cilësive të mangëta të cilat vijnë. Pra kjo i përket vetëm Allahu Xhelel Xhelaluhu dhe gjithë emrat e Allahu Xhelel Xhelaluhu, pra janë të cilët na japin të kuptojmë dhe në udhëzojnë në këtë kuptim që të kuptojmë se është Allahu Xhelel Xhelaluhu një dhe prej tij këti emri dalin dhe cilësit Allahu Xhelel Xhelaluhu që e veqojmë Allahu Xhelel Xhelaluhu me ta dhe bindshëm me bindje të thellë nga zemrat të fuqishme me bindje e besojmë Allahu Xhelel Xhelaluhu kështu se prej emrit nxjerrim dhe cilësit që na udhëzojnë në cilësi në përfshirje. Një ashtu pra nuk e cilësojmë Allahu Xhelel Xhelaluhu me ato cilësi të cilët janë të mangëta, por vetëm me ato të cilët është i cilësuar Allahu Xhelel Xhelaluhu, të cilët i përkasin vetëm Allahu Xhelel Xhelaluhu, cilësit dhe atributet e larta të Allahu Xhelel Xhelaluhu, siç dhe thamë që kuptohet pra nxjerrja dhe përfshirja që rezultojnë, pra që janë domosdo jeta dhe plot fuqia e Allahu Xhelel Xhelaluhu është më rrot. Dhe kjo i përket vetëm Allahu Xhelel Xhelaluhu. Përderisa nëse është jashtë Allahu Xhelel Xhelaluhu që quhet dikush, atëherë thamë që mundet që ai emër të rezulton edhe te personi, mirë po të jetë i kundërt me emrin të cilin është quajtur. Cilësi nuk mund të nxjerrësh nga ai i cili është quajtur në emra që është jashtë Allahut Xhelel Xhelaluhu. Pra këta i përkasin vetëm Allahut Xhelel Xhelaluhu, që Allahut Xhelel Xhelaluhu është quajtur me një emër që tregon edhe udhëzon në qenien e Allahut Xhelel Xhelaluhu, në identitetin e plot të Allahut Xhelel Xhelaluhu që më kuptuar Allahu Dhul Xhelal, një ashtu pra që rezulton cilësinë e Allahu Xhelel Xhelaluhu dhe prej cilësive të cilët janë të domosdo, të cilët vetë i kupton që janë jeta e Allahut, një ashtu dhe fuqia e Allahut Xhelel Xhelaluhu, plot fuqia, kështu me radhë të cilësive të cilët janë. Por asnjëherë nuk përkasin këto emra apo këto cilësi të ato të cilët nuk janë, pra nuk janë të ato të cilët janë jashtë Allahut Xhelel Xhelaluhu. Nëse dikush quhet pa quhet Rahim, mirë po ai është i kundërti, apo dikush quhet zullumqar, mirë po ai është i kundërti, e kështu me radhë, pra kjo nuk ka të bëjë në ato të cilat vijnë pas, pra të cilët nuk ka domosdoshmëri, mirë po e domosdoshmja është vetëm te Allahu Xhelel Xhelaluhu si emër dhe prej sa rrjedhin cilësi dhe cilësi të tjera të cilët janë pra si domosdo, mirë po jo të tjera të cilët vijnë domethënë të mangëta që të mangësohet në cilësi Allahu Xhelel Xhelaluhu, por e vetmja të cilën na e kuptojmë prej emrave të Allahu Xhelel Xhelaluhu që na e veqojmë Allahun Xhelel Xhelaluhu me këto emra vëllezër, është që na ta njëshmërojmë Allahun Xhelel Xhelaluhu me emrat të cilët i ka, e ka emërtuar ai vetë vetën e ti. Dhe këto emrat të cilët na rezultojnë dhe na udhëzojnë në rezultimin dhe aludimin e cilësive të Allahun Xhelel Xhelaluhu. Pra mëshira, mëshirëmëruesi Allahu Xhelel Xhelaluhu, krijuesi Allahu Xhelel Xhelaluhu, furnizuesi Allahu Xhelel Xhelaluhu, një ashtu pra pasi që udhëzon te Allahu Xhelel Xhelaluhu një në identitetin e plot të Allahu Xhelel Xhelaluhu, një ashtu pra kjo aludon dhe për cilësinë Allahu Xhelel Xhelaluhu, e cila është pra mëshira, krijimi,
furnizimi e kështu më radhë cilësia Allah Xhelel Xhelaluhu, pra kështu na e veçojmë Allah Xhelel Xhelaluhu me emrat e ti të bukur dhe me cilësit e ti të larta, e inshallah me lejtë Allah Xhelel Xhelaluhu do të regojmë dhe do të shpjegojmë se cilët janë ata udhëzimet si mbas përfshirjes të llojeve të cilat përfshin pra në emrat e Allahut xhelel xhelaluhu, të cilat janë emrat e bukur me lejet e Allahut xhelel xhelaluhu, ashtu që na të jemi nga ato të cilat e veçojmë Allahun xhelel xhelaluhu. Për arsye se pyetja është gjithherë vëllezër se si ta veçojmë Allahun xhelel xhelaluhu me cilësitë e tij të bukur, me cilësitë e tij të larta dhe emrat e tij të bukur. Pra si të jem unë ai i cili e njohshmëroj Allahun xhelel xhelaluhu në emrat e tij dhe në cilësitë e tij. E inshallah me lejet Allahu xhelel xhelaluhu do të vazhdojmë në shpjegim në dersë tashme. Wa qulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu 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 Allahu